Po të vësh në balancë, më të mirat apo të këqijat që marrim ne nga kjo gjë, mua personalisht peshorja më peshon nga të mirat. Edhe për opinionin ndërkombëtar, edhe për opinionin ndërkombëtar, por edhe për qasjet që ne bëjmë që dhe në kanun, e kemi nenin e parë kanun lek dukagjin, themi, shtëpia është e miku dhe e Zotit. Ki kanun lek dukagjinit. Për më tepër që zona ku i ka çuar, zona totalisht katolike. Brisida un jam pro këmik po preti. Unbet, jo se nis, këmik po preti. Mish janë ata egjiptianët po, po të ishin ata të vinin vet. Po pra, ata po shkojnë te miku tjetër. Kemi marr kuota dhe të mira nga kjo gjë. Ai ke fjalën miku këtë e citove kanunin, e citove kanunin për Melonin që erdhi në dhërmi, edhe ky është miku. Është miku italian. Italia. Meloni është miku. Po ti Meloni është tjetër histori. Po mi kputse veshë dhe kësolla me vete. Miku kjo është. Edhe edhe ata. Miku janë ata divin. Janë ata të shkretët që ikin nga. Edhe ata të shkretët janë akoma më shumë. Ne po nevojtar se sa Meloni. Ne po si janë këtu nevojtar se janë nisur për Italia, ta se ty po tikin shqiptar. Janë nisur me kokën në tokë. O Brisida, ty të ka nikur 1 milion për 10 vjet. Shtëpia jona ajo, mos i ngatrojmë. Tash ti po më thua mua un po i hap derën aty. Po mos i ngatrojmë gjëra. Prandaj është politik, po un jam dakord se duhet ta bëjmë. Ata s'po japin derën. Un jam dakord. Ne dhe zot të vazhdojmë. Brisida, ne si popull duhet ta bëjmë, ne kemi bërë me judenjt në kohë të vështira. Problemi dhe ikën më shumë se çerdhën. Në kohët e nazizmit. Problemi është hipokrizi e politikës, se ti nuk i ndimon dot ata, nuk i inkuadron dot ata. Ti ke të tutje që po ti ikin. Dhe këtë ti e bën vetëm me Melonin. Dhe ata opozita. Dëgjoj. Edhe opozita. Është një pikë mikpritje shumë më dinjitoze se Lampedusa. Edhe jo. Asi ke parë Lampedusën, pamjet. Se si priten aty. Po pra, dhe opozita këtë thotë, gjë. Dhe kush është tani debati? The Guardian. Merë lexo për artikullin. Merë lexo kur artikullin e The Guardian. Opozita jo. Se ne kujtojmë sikur ti. Jo, jo, jo. Opozit, këta që janë kundra kësaj. Po përgjigje në gjykatë kujdesuese. E jona apo italiane? Ne botës e perëndimit. Është më e madhe, është më e madhe Brisida se sa këta që mbrojnë këtë marrëveshjen Rama Meloni, që ta dishti. Pavarësisht se janë qeveri, disa qeveri në hall, për shembull gjermanët janë në hall më shumë se politet e djathtë atje. Edhe thon ata e zgjidhim ne emigracionin. Edhe duan disa lloj zgjidhjesh edhe të futen në koherencë. Çështja është Çështja është që gjithë problemi është ky që perëndimi po e ka mundsinë ta mbaroj. Po. Si mendon? Janë të 92-shit shqiptarëve? Po, pra, po shiko tani kush është, pra, shiko tani. Po, debati, pra, Brisida se un kam. Më duket se ke ardhur jo, e pa informuar mirë, dëgjoj. Mirë, tani jo, kalon. Jo, jo për makro. Po, për makro, fal, për mikro. Shiko tani. Nuk e Italia, ato parat shkoi Itali, jo Italia, po BE-ja shpenzon miliarda, po ku i çon? Dhe kush është problemi? Ai do të bëjmë auditin. I çon, jo, po, më dëgjoj. Po nuk po flasun për auditin. Po lutem të më thuaj se dua t'ju bëj një pyetje të fundit për këtë pjesë, të lutem. Po pra, i çon në vendet e Afrikës Veriore dhe i investon atje për ruajtjen e kufirit e tjerë e tjerë. Por çfarë ju ndodh? Ju ndodh që ata shkelin, bëjnë torturë ose kështu, ose e dyta bëhen vet se janë vendet korruptuara, bëhen vet kontrabandist. Rruga tjetër, kjo është precedent. Rruga tjetër, kush është që këto para tani ka dalë debati, këto para mos i hidhim kot, andaj të ruajmë kufit e vendeve që kanë më shumë prurje. Vendeve të treta nga vinë. Të vendeve të treta nga vinë, por ti hedhim aty me të kampi që thua ti. Preta... Të i thot opozita. I thot, nuk po thot opozita se jam kundra emigrantve, dhe ajo është opozit më ashtu. Nuk i thot Melonit. Ajo i thot ti po i merë në qafë, sepse ne kemi mundësin me këto lek që atë kampin atje, investoje dhe ta bësh të humarë.